muy biondinë me sytë me lara, se në këtë jetë i mori shpirtë mu më dole para, krejtë shka ka me krejtë dy njën ta kisa dhanë, vetëm ty unë këtë jetë mos të kisa pa, me plasi kjo zemër, ty të shofë në ndër, mos me ndose në këtë jetë, të danë kush sa vetë. Faleminderit.